Kemi ndjekur ditët e fundit protestat e studentëve të mjekësisë dhe pikërisht për këtë do flasim, kam dy protagonistë të këtyre protestave, Elda Isakun dhe Klajdi Xhambazin. Përshëndetje të dyve, faleminderit që kanë në studio. Do të filloj me ty, Elda, fillimisht. Më jep një koment të parë, pse e filluat të protest, çfarë kërkoni dhe cila është padrejësia që ju besoni që ju është bërë? Atëherë, fillimisht arsyeja pse ne dolëm të organizonim këtë protest ishte një propozim, një draft propozim nga Ministria e Arsimit, e Shëndetësisë dhe nga Rektorati, të cilët thonin që ne duhet që pas diplomimit ton të punojmë në Shqipëri 3 vite, ku ata të na caktojnë si detyrim i faktit e kemi detyrim, domethënë të gjithë mjekët që të bëjmë 3 vite punë të detyruar ku ata të na caktojnë, ose në të kundërt, duhet që të paguajmë tarifën reale të studimit, e cila thuhet se është rreth 13 fish më shumë se e tarifës reale, rreth 5000 euro për vit, që i bie ai që është në vit të 5 për ne, për mua, domethënë i bie të paguaj 5000 euro nëse unë nuk pranoj që të bëj 3 vite punë të detyruar ku të më caktojnë shteti. Në total apo për çdo vit? Për çdo vit, 5000 euro për çdo vit. 25000 euro. Sepse ashtu thuhet që është tarifa reale, ajo që ne paguajmë thuhet se është sa 1/40 e tarifës reale. Kuptoj. Dhe juve kjo nuk ju pëlqeu dhe dolët në protest. Atëherë ne nuk kemi dakord me këtë sepse fillimisht cënohet liria dhe të drejtat e njerëzit. Ne kemi të drejtën të zgjedhim. Nuk është se ne duam të ikim nga Shqipëria, sepse ka një keqkuptim të madh për sa i përket kësaj pjese ku edhe populli është shumë i agjituar, mendon që mjekët e vetmja gjë që duan është të largohen nga këtu dhe të mos ofrojnë shërbim mjekësor ndaj nesh sepse na detyrohen. Por jo, ne duam që të rrim në vendin ton, askush nuk dëshiron të largohet nga vendi i tij, por nëse nuk na ofrohen disa kushte që janë të kushtet bazë të arsimimit, të punës simit, këto janë ato që na çojnë ne drejt largimit. Elda, kam një pyetje për të kaluar pas edhe te Klajdi, por nëse populli shqiptar, pra taksa paguesit, financojnë në një farë mënyrë, sepse me taksa paguesit, me lekët e taksa paguesve, ju nuk paguani tarifën e plot vjetore, siç u dhe ju është thënë. Ka një detyrim nga ana e mjekëve që ta kthejnë këtë kontribut të shoqërisë në shoqëri? Tai normalisht ka një detyrim për të kthyer një lloj gjëje, por çështja është që ato taksa nuk paguhen vetëm për studentët e mjekësisë, ato taksa paguhen për të gjithë studentët, paguhen për arsimin në përgjithësi, paguhen edhe familjarët tanë janë taksa pagues tek e fundit dhe ka shumë mangësi për arsye se ajo tarifë që thuhet 5000 euro, ato shërbime që thonë që ne i marrim, ne nuk i marrim. Duhet të vinë dhe të shikoni sallat e cilat ne bëjmë sim. Duhet të vinë të shikoni çfarë literaturë ne mësojmë ku pothuajse gjithçka e bën në mënyrë autodidakte, sepse nuk kemi një literaturë bazë. Është vërtet që mjeku duhet të lexojë dhe ka burime të shumta është teknologjia, por nëse ti nuk ke një literaturë bazë, atëherë si mund të kërkosh që të kesh mjek të përgatitur për më tepër, për mos folur pastaj për praktikat, të cilat lën shumë për të dëshiruar nëpër spitale. Klajdi. Çfarë nuk të pëlqen dhe kjo iniciative e qeverisë. Nuk ju pëlqen që duhet paguani 5000 euro pas apo që duhet punoni 3 vite në spitalet ku do t'ju caktojnë. Përveç se që është diskriminuese, ne konsiderojmë këtë si një hap pas në sistemin shëndetësor. Një nga parolat që ne kemi hedhur përgjatë protestës është duam kushte, jo tarifa. Duam kushte, jo tarifa, ku kushtet për ne e çojnë para sistemit shëndetësor, ndërsa tarifa, pra ky obligim e çon mbrapa. Sepse edhe pse mund të duket sikur na detyron që ne të qëndrojmë këtu, për sa kohë që nuk e trajton problemin e vërtetë, që janë kushtet e vështira, na detyron që të largohemi, vetëm se 3 vite më vonë. Pra është një situatë që e përkeqëson sistemin e shëndetësisë dhe nuk e përmirëson as pak. Keni solidarizim nga gjithë kolegët tuaj, nga gjithë studentët e mjekësisë, jeni të unifikuar? Po, ne kemi themeluar, le të themi dhe Unionin e Studentëve të Mjekësisë, ku jemi gjithë së bashku dhe aty bëhet vendimarrja dhe vendosim një zëri për gjithë së bashku për hapa që do marrim në përgjigje të kësaj të këtij propozimi. Keni patur kontakte me Ministrinë e Arsimit, me Rektoratin? Ne ju themi po s'na kthejmë përgjigje, do themi kur do flasim. Nuk i kthejmë përgjigje. Kur do flasim. Deri ku jeni të gatshëm ta çoni kauzën tuaj? Sa larg? Ose cilat do të jenë disa hapa ju do bënin nëse nuk do merrni parasysh këto kërkesa që keni? Hapi i fundit është greva e uris. Shpresojmë që të mos shkojë deri atje, por patjetër që ai është opsioni i fundit. Greva e uris nga studentët e mjekësisë. Çfarë s'u pëlqen me kushtet? Përse largohen kaq shumë mjekët nga Shqipëria, por edhe ata që janë student sa mbarojnë me një shkollën largohen. Po, edhe këtë do ta ndërlidhet me atë pjesën që thatë ju që ne duhet të kthejmë diçka te taksa paguesit. Kjo është përpjekje tashmë. Kjo është ky, shiko. Unë e bëj si pyetje, por a ndjeni ju ta? Jo, kjo është detyrim moral. Po, kjo është detyrim moral. Se ne duam ta bëjmë këtë. Ne duam ta bëjmë këtë, por nuk na lejohet sa bëjmë këtë. Me këto kushte që kemi, ne në spitale jemi pak a shumë si sekser, nuk jemi as pak si
si mjek. Nuk i kurojmë dot pacientin me këto kurse që kemi, me këto aparatura, me këto medikamente, me këto kurse që na ofrohen. Thjesht, më thënë, ngrejmë duart lartë, sepse nuk kemi vërtet kurse që ti ndihmojmë bashkëqytetarët tanë, pra që ti u shërbejmë. E bëjmë konkrete të kurset, çfarë mungon më konkretisht sipas jush? Po veçanërisht në rrethe është situata e tillë ku nuk ku mungojnë aparaturat. Për çdo gjë në fundjavë, siç na kanë thënë dhe pedagogët tanë, vendet e pavionit në QST lirohen për njerëzit që vijnë nga rrethet, sepse nuk ka kapacitete. Nuk është se unë nuk dua të shkoj në rrethet punoj. Për mua është pak a shumë njësoj të punoj kudo, sepse dua që t'ju shërbej bashkëqytetarëve të mi, por nuk mundem, sepse nuk janë kushtet që t'ju shërbej. Kjo është arsyeja, kjo është problemi. Kuptoj. Në shkoj se mund të shkoj diska tjetër? Po tjetër. Dhe edhe pak për këtë pikën që e pagimit të taksave. Taksa paguës janë, së parë janë prindrit tanë, janë të afërmit tanë, dhe njësoj si që paguajnë taksa për shkollimin tonë, ato paguajnë taksa edhe për përmirësimin e kushteve. Për ne mendoj që është shumë e pa drejt, në qofë se drejtojt gjishti nga studentët, që kam për detyr të studiojnë, sepse janë student, kam për detyr të studiojnë, në vend që drejtojt gjishti nga ministria, që ka për detyr të siguroj kushtet e përshtatshme, që ne të qëndrojmë këtu, që të zbatojmë profesionin tonë, që të kryem profesionin tonë. E keni menduar të largojni? Situata është të dhe kjo... Po shë që gjithmonë aty, dhe kjo tregon shumë. Te studentët, gjithmonë është një ide për të qëndruar, sepse nuk e din, sepse ne, unë që jam student, nuk e din faktikisht realitetin e hidhur që është në spitale. Sa po përfundojmë shkollën, dhe unë kam folur me miqtë e mi, shumë pak, ndoshta askush nuk ka ndërmend të largohet. Sa po përfundojmë shkollën, përballemi me realitetin e hidhur në spitalet e Shqipërisë dhe detyrohemi të largohemi. Ne nuk duam të largohemi, detyrohemi të largohemi. Kalojmë pak tek ato që ju detyrohet të largoheni, tek kushtet. Çfarë nuk ju pëlqen në sistemin e shëndetësisë në Shqipëri që ju mendoni që do ta gjeni nëse largoheni jashtë? Atëherë, fillimisht në sistemin e shëndetësisë, nisë që nga arsimimi jom, duhet bërë disa përmirësime, si që thamë, përveç literaturës është dhe praktika, sepse një mjek i mirë është një mjek që gjatë këti 6 vjeçari, si do mos të gato 3 vitet klinike, bë një përgatitje të mirë në praktik. Nëse unë marrë një formim të mirë në praktik, nëse dikush me mentoron gjatë praktikës time dhe nuk më lë që thjesht unë të rinë në pavion dhe t'i pyesë, okay, unë do t'i pyesë të gjithë pacientët vetë, duhet të shkoj tek ta, por kam nevojë edhe për një mjek që t'jetë aty pranë meje, që t'më tregojë se si është mënyra e duhur për të vizituar një pacient. Përveç kësaj, duhet që gjatë viteve të studimit, ne edhe të motivohemi dhe kemi bënë re që për shembull përveç kësaj, edhe ka një keq kuptim për sa i përket edhe një ndër arsyet që të bën të largosh është fakti që mjeku është shumë pak i vlerësuar në Shqipëri. Se vërtet ne kemi një detyrim moral. Moral apo financiar? Do thoja të dyja, edhe vlerësim moral, edhe vlerësim... Jo, nuk është e vërtet, nëse ti shkon dhe flet tek pacientët i shikon që drejtohen ndaj mjekut në një mënyrë sikur mendojnë që mjeku i detyrohet çdo gjë. Kjo pastaj është ndryshë shoqërinë, do të duket pak e vështirë. Jo, nuk po themi që të ndryshojmë shoqërinë, por ti thesh shkaqet. Dhe një ndër shkaqet është edhe kjo, se fakti që tashmë ne duket sikur i gjithë populli tashmë po na kthehet kundër sepse ka një urrëtitje ndaj mjekëve dhe sistemit mjekësor në Shqipëri. Por do të thonë është pak është një eksperiencë e gabuar kam shtypjen unë, po nuk besoj që shqiptarët urrejnë mjekët. Pak unë kam shumë respekt, por janë shumë të pakënaqur nga mënyra se si i marrin shërbimet mjekësore. Ndoshta urrëtia është pak një term i madh, por janë shumë të pakënaqur nga mënyra se i marrin shërbimet. Edhe kjo mënyrë e marrjes së shërbimeve është një problem tek sistemi, nuk është një problem që duhet fajsuar mjekët. Këtë do të thoshja. Ndoshta pakënaqësi që kanë ndaj sistemit është shumë në vendin e gabuar, po unë nuk besoj që mjekët në Shqipëri nuk janë të vlerësuar. Financiarisht ha diskutim. Nga që shpërjen në vendin e gabuar, atëherë është sistemi ai që duhet bërë ndryshime tek pikërisht tek sistemi i shëndetësor. Po financiarisht si vlerësimi? Pra, për një student i cili mbaron mjekësinë e përgjithshme, kam shtypjen, si del? Pra, si funksionon aspekti i karrierës? Si mjek i përgjithshëm, unë di që afërsisht është rreth 700 euro. 650.000 lekë shpërbjetë. 700 euro, ndërsa pastaj nëse ti vendos të nisër specializimin, janë kuotat të mbuluara dhe kuotat të lira. Që pastaj këtu është një tjetër ndarje, normalisht do të bëjë dhe për një kuotë të mbuluar di që është rreth 820 euro, nëse zgaboj diçka e tillë, ndërsa kuotë e lirë do të thotë që ti nuk paguhesh, por gjithashtu edhe specializantët kanë një detyrim për ato që janë me kuotë të mbuluar për t'i shlyer sërish shtetit dhe ata një 3 vjeçar pas studimeve të tyre. Dhe pikërisht gjithë këto mënyrë organizimi që nga fakti që unë e konsideroj pagesa e mjekut të përgjithshëm, shumë të ulët në krahasim me sa duhet të ishte, mendoj.
Edhe kjo është një ndër arsyet që na shtyn ose i shtyn mjekët të largohen nga Shqipëria. Vet do të largohesh? Tani unë të them të drejtën nuk kam patur dëshirë të largohem sepse unë këtu kam familjen time dhe dua që doja shumë që ta vazhdoja këtu reformimin tim si mjeke dhe ta jepja këtu atë kontributin tim sepse doja të isha edhe pranë familjes. Por duke parë tashmë të gjitha këto gjëra që po na vihen dhe këto masa që kërkohen njëra pas tjetrës ndaj nesh, kam një dëshirë të largohem sepse mendoj që diku jashtë, ndoshta mund të marr edhe atë formimin e duhur që nuk kam arritur dot ta marr gjatë këtyre viteve të mia të studimit. Nga ministria dhe nga autoritetet, kërkoni të hiqet 3 vjeçari punë e detyruar apo një pagesë 5000 euro për një vit që është thënë. Apo të dyja bashkë. Janë të dyja bashkë, sepse ne kërkojmë që nuk duam të jemi të detyruar me pak fjalë. Nëse duam të shkojmë diku, duam që ta zgjidhim vetë sepse edhe kjo është një ndër liritë të drejtat tona, edhe sipas kushtetutës ti je një individ i lirë, duhet ta zgjidhësh vetë se ku çfarë do bësh edhe ku të punosh. Sepse duhet të jetë shteti ai që do të përcaktojë të ardhmen time, sepse është gjajë përcaktuar se ne i bëjmë 6 vite studim, pastaj kemi pjesën e specializimit dhe duke shtuar tashmë edhe të gjitha detyrimet, ne na shkon rreth 13 vite vetëm për të munduar për të dalë në jetë dhe pastaj për të qenë i lirë dhe për të punuar për veten tonë. Një ta pyetje. Jeni për heqjen e një pjese apo e të dyja këtyre kriterëve po i quaj? Duhet, mendoj që për të kthyer përgjigje kësaj pyetje duhet ta kthejmë pak se si erdhi kjo. Ne aktualisht paguajmë një pjesë e studentëve, paguajmë vetëm 450.000 lekë të vjetra. Në vit. Në vit për tarifën. Dhe tani në një formë mënyrë ministria vendosi si themi të na plagos dhe pastaj të na ofrojë ndihmë mjekësore. Pra, na nguli një herë thikën si themi dhe tani na fërkon kurrizin. Na thotë që ne nuk e paguajmë tarifën, pra atë pjesën që paguan ministria të kostos së gatitjes së mjekëve, por ju ofrojmë një kontratë që ju duhet të rini 3 vite me detyrim. Pra, si fillim na vendosni një vështirësi ekonomike që është e papërballueshme për shumicën e studentëve është. Për te, çfarë lloj mendimi është mbi 10 fishi çdo universiteti tjetër në Shqipëri. Dhe më pas na thotë t'ju ndihmojmë, që është fyese për ne, është shumë çmuese. Kjo pozitë në cilën na kanë vendosur. Kuptoj. Pra, çdo dyja janë të padrejta sepse shkojmë bashkë. Nuk është një afat tjetër. Por, ka që vështirë që të sakrifikosh, për e quaj në klapa, 3 vite për një spital rajonal dhe shërbim të komunitetit? Nuk është ka që vështirë, do më thënë, është e vështirë, sepse është thyrje, është demoralizim, si fillim, është thyrje e të drejtave më bazë të njeriut, por përveç kësaj nuk është efektive, nëse do ishte diçka efektive, sërish do ishte e pa drejt, kuptohet, dhe diskriminuese, por nuk është efektive, sepse kur ne dalim si mjekë të përgjithshëm, ne jemi më shumë barë e sistemit shëndetësor, nuk mundemi që të ndihmojmë vërtet. Për shkak të problemeve që kemi në praktika, siç e përmendit dhe Elta, sepse ajo është në vitet e praktikës dhe e di shumë mirë, dhe në vitet e parë ne faktikisht bëhemi mjekë të vërtet, mirëfillas dhe kur përfundojmë specializimin. Dhe ky propozimi i qeverisë, i ministrisë, na hap probleme me specializimin. Sepse në qofse duham të shkojmë jashtë, sepse jashtë është më mirë për të kërë specializime, dhe për të këthyrë sërish brenda në vendin tonë, për të dhenë kontributin tonë, nuk mund të abëjmë. Sepse në qofse shkojmë 28 vjeqë, pa bërë akuma specializim, 4 vite, 5 vite, ndoshta bashkë me dokumentacionën e specializimi, të rikëthejmi këtu 33-34 vjeqë. Nuk të në është... Po mi që keni jashtë, qëfar ju thonë, ka që letë është që të bësh karrierë në sistemin e shëndetësisë pa për të bërë një krasim? Shqipëria ka shivëndëve përëndimori, Gjermania që është po thuaj se tregumi i madhë për mjekët, por edhe për infermierët. Nëse do flisim për lirin, do shta me qënë se ishte pyetja për arse, në qëfëse do flisim për lirin, unë aktualisht mund të shkoj të studioj në Gjermani, me tarifa minimale se studioj këtu, dhe të rikthejmë të punoj në Shqipëri. Pra, duke përdorë sistemin arsimor të një vendit totalisht tjetër. Ndërkohë që në Shqipëri, po më thonë që nuk mund të përdorë sistemin arsimor të vendit tënë për të arsimuar vetën tënë, do më thonë për të marrë një diplomë dhe një njohuri mjekësore. Dhe miqë kemi, unë kam miqë që studiojnë jashtë në Gjermani, në student, dhe sigurisht që të regojnë që mësimdhënja është shumë herë me e mirë. Literatura është me e re, dhe praktikat, pa tjetër që janë, në më thënë, po flasim për Gjermanin, janë më të mirë, janë dhe kurset më të mirë. Dhe njësoj dhe punan më vonë. Paga bazë e mjeku, sa po përfundon shkollën, në Gjermani është 5.000 euro. Tanis... 5.000 me
650.000 vjetra është... Ekonomikisht, për, në qofë se shumë thjesht në aspektin ekonomik, për çdo student shqiptar të fakultetit mjekësis, është më e levedisme që t'i ki. Në çfarë lloj situate që të krijoj ministria? Çdo kush që qëndron, qëndron këtu për shkak të ndërgjegjes së tij morale, sepse deri tani kemi dëgjuar se jo po duan të ikin, po protestojnë që të ikin edhe kështu. Çdo mjek që qëndron në Shqipëri, qëndron për shkak të ndërgjegjes së tij morale, sepse gjithmonë ka më të thjeshtë, e ka shumë të thjeshtë të largohet, aktualisht është bërë shumë e thjeshtë për të larguar, dhe e ka shumë herë më të levedisme ekonomikisht. Dhe mendoj që nëse njerëzit e tjerë do e kishin këtë mundësi që e kemi ne, do largoheshim. Ne po qëndrojmë. Dhe ato që po largohen, po largohen me kokën mbrapa, po largohen të detyruar, jo nga dëshira e tyre për të larguar. Sepse asnjë nga ne nuk do që të largohen nga vendi ku është rritur, nga familja, nga shokët, miq, kujtimet, nga bashkëqytetarët tanë. Nuk duam që të shkojmë në një vend të huaj, ne duam të jemi me njerëzit tanë, me popullin tonë. Kuptoj. Ka një pyetje për të dy për ta mbyllur. Si e shikoni të armën e shëndetësisë shqiptare nëse do vjet me këto ritme? Në fakt, unë doja të thoja diçka, do i përgjigjem kësaj pyetje, por doja të thoja edhe diçka tjetër. E ardhmja e mjekësisë shqiptare mund të jetë shumë e mirë, sepse nëse bëhen disa ndryshime, ne kemi të gjitha mundësitë, mendoj, ministria, shteti joni ka të gjitha mundësitë për të bërë një mjekësi, siç e kemi thënë edhe sot nëpër parurat tona që e duam mjekësinë si gjithë Europa. Ne kemi mundësitë për ta pasur si Europa, thjesht nuk janë bërë investimet e duhura që ajo të jetë siç duhet. Dhe mendoj që nuk duhet të merremi aq shumë me pasojën që është largimi i mjekëve, sesa duhet të merremi me shkaqet që çojnë drejt largimit të mjekëve. Nëse zgjidhen të gjitha këto shkaqe të cilat ne po i rëndisim, po i themi her pas here duke dërguar edhe thirrjet tona, edhe duke bërë këto protesta, nëse ne dëgjohemi, nëse ne mblidhemi dhe i diskutojmë këto gjëra, nëse merren reforma për të bërë ndryshime në mjekësi, si në sistemin arsimor dhe shëndetësor të formimit të një mjeku, atëherë besoj që e ardhmja e mjekësisë shqiptare do ishte shumë më ndryshe se sa ç'është tani. Ndërsa, nëse do vazhdonte në këtë mënyrë, unë mendoj që do kishte një ulje tek numri i personave që do e zgjidhin mjekësinë, sepse unë për vete kur e kam zgjidhur mjekësinë, kur kam hyrë me rregulla të tjera. Nuk e kam ditë që do bëheshin këto ndryshime dhe unë do kisha një detyrim për të paguar dhe për të shlyer. Nëse unë do e kisha ditur këtë gjë, mendoj që ashtu siç do jenë dhe maturantët, duke i llogaritur të gjitha vitet, së njëherë mendoj që 6 vite është shumë. Pastaj shtohet detyrimet 3 vjeçare, pastaj shtohet e specializimin, i bie që ti pas 13 vitesh do dalësh në jetë i pavarur dhe kjo besoj që do jetë një arsye që do çojë më shumë në uljen dhe kjo do çojë në paksimin e mjekëve, do jetë efekti bumerang i kundër, domethënë. Po. Sa unë mendoj që në qofë se kjo propozim kalon, atër thjesht po shkojmë drejt kolapsit total të sistemit të shëndetësisë. Sepse njësoj si që tha edhe Hilda, në qofë se ne nuk merremi me sëmundjen pra në këtë situatë, sepse sëmundja është arsyeja pse largohen mjekët, por merremi me simptomat, kjo është parulla kryesore që na kanë mësuar ne në mjekësi, që ose nuk merremi me sëmundjen, por me simptomat, pa dyshim që pacienti shkon drejt vdekjes. Dhe në qofë se vazhdojmë të merremi me simptomat, pa dyshim që sistemi shëndetësor në Shqipëri do të shkoj drejt kolapsit total. Mirë, faleminderit dyve që ishit në studio live, kënaqësi që ju kisha, shpresoj shumë që të ketë një reflektim për kërkesat tuaja, nuk besoj që është mirë që të rinë të talentuar të largohen nga vendi.